Hupi Bajerni, o Farok. Lieve ti Bajerni, lë Olbiona, lë Bajerni, Olbiona, Olbiona. Dikush është ai Gozi. Çaj Gozi, orë të ka ligjëruar ty për kur disi të ndeshë. Gazmend Bojniko. Klubi tën e jeton, klubi të Pozhëronit, klubi tëm, jo trener. Orë dikua ka ju ka mojë Ligjërota. Po sharova donë thash. Po nuk mundesh me thonë një njeri i federatës. Do të thonë çaj njëri që orë të ka kalduar që mos me kur disi ndeshë. Çaj është për gjithë për këtë punë. Edhe orë të ka thonë, shumë mirë të ka thonë, keni kujdes se jeni mbi kyçyrje. Ju ka kalduar për me ikë më të keqës. Edhe ti pyete po ta bëj. Cilën lojë ka hupur Biona pi 3-1-3-4? Çe 5 vjet. Hupi Bajerni, o Farok. Lëve ti Bajerni, lojë Biona, lë Bajerni, lë Biona, lë Biona. Cilën lojë ka hup pi 3-1-3-4? Çe do vulo Farok bë? Zon të cilën lojë ka hup të vetë, s'e di. Farok, po hedhni dyshime tek kjo ndeshje edhe ju? Jo, pe vetë, po hedhë dyshime pe pës. A pilçon? A keni injezimin e lojës? Vllaznia Olbiana, por e gjeja lutem pamjet nga kjo ndeshje të javës kaluar, pamjet sekuencat nga golat. Rregullim të golat mjaft për sa nga kjo ndeshje. Golla jo mina. Edhe minutën 94 që zgjun lojtari jon edhe der për të shtyllës veç pak. Kyri që tash çfarë golla kanë dhënë çer o Farok, ti shkon loja rregullum në 1-0 shkruaj o Farok. Jo 4-3 o Farok, sukonas mbas turë lojas. Kur kënë gjallë, së kënë, o Farok? Ato se s'ki me një kërë, ka thëtë të kënë në reshtë, apo së kënë në reshtë, se nuk kam argumenti, dhe kërë s'ki me më një të thonë. Sepse nuk është edhe furfuni punë e jamja, asë nuk e thamë një sen që nuk e di. Kërë s'ki me një, asë kësë ke një. Zëtë rigash, ja golat. Së është punë e jamja kjo, po kuptën? Që këqyrë? Zëtë rigash, Mendoj se fitoria, fitoria e Vllaznisë në Pozhëran, këtu në tre klube flamurtarit, Kikës edhe dy Korrikut, e ka prish gjitha matematikat. Matematikat. S'po thon marrveshjet, matematikat. Matematika. Çfarë matematika? Po dhe flamurtori ka qenë ngor edhe ne edhe flamurtori edhe Kika. Po dhe kanë mendu që hupin tani diçka tjetër. Por ndryshe, ankesa e tyre, unë mendoj që më të vërtet është e pa bazë edhe nuk di qysh, s'pe di sakt e ka morë Federata këtë vendim në bazë të ankesëve tri klubëve. A më nëse e ka morë kjo shumë e pa drejtë, se na mujna me posë kësi ankesa çdo ditë klubët me qu për njëna tjetërën. Edhe mendoj që për një, ndështat, për momentin një vëkaro ma mirë këtë nëse, ne jemi prashtu, ta shta pëllu ndeshe mitësore, liga o prishë, gjithë shka o prish, s'ka problem. Po, unë mendoj që dëtë donatorët e gjithë klubi, jo të klubit Vllaznisë, mirujt. Unë e një krejt personalisht, i mirin e flamurtore që së vjetë, gjithë respekt, njeri që ka dhonë kontribut, ka dhonë pare, të Kikës, Naimin ashtu, Shabonin ashtu, edhe ata në një i njëve.